Zonja dhe zotrin, ju përshëndesim në edicionin informativ të orës 11 këtu në News 24. Do ta nisim këtë edicion me një lajm të fundit. SPAK ka lëshuar rreth 20 masa sigurie për inceneratorët, ndërto 6 urdhër arreste. Mësohet se urdhër arrestet janë lëshuar për shtetasin Denisa Tollkuçi, administratore e kompanisë Klodian Zotos, shtetasin EH me profesion gazetar dhe Dashamir Ymeraj. Do të lidhemi tani me gazetaren ton Klodiana Lala për të mësuar më tepër detaje lidhur me akuzat që rëndojnë mbi këta persona dhe nëse janë ekzekutuar urdhër arreste derim tani. Klodiana, të përshëndes, sa nga këto urdhër arreste janë ekzekutuar dhe cilat janë akuzat që rëndojnë mbi personat për cilët janë lëshuar këto urdhër arreste? Përshëndetje Ronaldo, SPAK është duke zhvilluar një mega operacion në Tiranë dhe qytetet të tjera në lidhje me aferën e inceneratorit të Tiranës. Burime jo zyrtare bëjnë dije për News 24 si janë firmosur një numër i konsiderueshëm masa sigurie, si arrest me burg, arrest në shtëpi dhe detyrim për paraqitje, dhe janë duke ushtruar kontrole në banesat e personave të dyshuar. Operacioni ka nisur rreth orës 7 të mëngjesit të ditës së sotme dhe është rrit kryesisht në kryeqytet. Policisë së shtetit i kanë vajtur për momentin 6 urdhra arresti me burg, të cilët deri më tani asnjëri prej këtyre urdhrave nuk është ekzekutuar, pasi personat ndaj cilëve janë firmosur këto urdhra nuk janë gjetur në banesat e tyre dhe rezulton të paktën sipas sistemit Teams që vetëm njëri prej tyre ndodhet në territorin e Republikës së Shqipërisë, ndërkohë të gjithë të tjerët sipas këtij sistemi kanë dalë jashtë vendit. Ndërkohë mendohet paraprakisht që është firmosur urdhër arresti edhe për disa shtetas të huaj, të cilët po ashtu rezultojnë jashtë territorit të vendit. Deri më tani, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk ka bërë asnjë informacion zyrtar apo njoftim në lidhje me këtë operacion që po zhvillohet në lidhje me aferën e inceneratorit të Tiranës, por paraprakisht mësohet se ndaj personave të dyshuar, ku sikur se ju e that, ka biznesmen zyrtar, por edhe gazetar, rëndojnë dyshimet për vepra të ndryshme penale, përfshirë edhe ato të pastrimit të parave, që është një vepër që sigurisht ka një marsh të lartë të dënimit. Sikur se thash, disa prej biznesmenve për cilët janë firmosur urdhra arresti apo urdhra të ndalimit, nuk ndodhen jashtë vendit, disa prej tyre janë në Zvicër apo në shtetet e tjera të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që në lidhje me aferën e inceneratorit të Tiranës, më herët ju e dini që ka patur një tjetër aksion dhe një tjetër vendim sa i përket prokurorisë së posaçme. Janë arrestuar ose janë firmosur masa sigurie arrest me burg për një sër zyrtarësh dhe ish zyrtarësh, përfshir ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, ish deputetin socialist Alçi Blako, zyrtarët e Bashkisë së Tiranës si Taulan Tusha apo Namik Simigjiusi dhe persona të tjerë të dyshuar si të përfshir në këtë aferë. Kjo është hera e dytë që firmoset një numër kaq i madh urdhër arrestesh dhe urdhra ndalimi, pavarësisht se prokuroria nuk ka bërë me dije detajet. Ha pas hapi News 24 është duke ndjekur këtë operacion për të parë dhe finalizimin e tij se sa prej këtyre urdhrave do të ekzekutohen, kush janë personazhet për të cilët është firmosur urdhër arresti me burg, po ashtu nëse ka zyrtar të lartë në institucione të ndryshme për të cilët është firmosur urdhër ndalim apo masa të tjera si arresti në shtëpi apo ndalimi për të dalë jashtë vendit. Prokuroria është e rezervuar deri në këto momente sepse pretendohet paraprakisht që ky aksion është duke vijuar dhe përsa kohë që nuk është përfunduar i gjithë kontrolli i banesave apo komunikimi i masave të sigurisë apo masave ndaluese, nuk është në kushtet për të dhënë një njoftim zyrtar. Por duhet kemi në konsiderat që ky hetim është duke vijuar prej vitesh dhe në gusht të vitit kaluar, pra fundi korrikut, fillimi gushtit vitit kaluar, u firmos edhe ose u vendos sekuestrimi mbi kompaninë e inceneratorit të Tiranës, u ngrin llogaritë bankare dhe më pas u firmosën urdhrat e parë të arrestit dhe urdhrat ndalues. Kjo është hera e dytë që prokuroria ndërmerr një aksion në lidhje me këtë aferë korruptive. Do duhet të presim njoftim zyrtare, po ashtu edhe finalizimin e këtij aksioni për të parë se cilët janë emrat për cilët prokuroria ka konkluduar në përfundim të hetimeve se janë të përfshirë në këtë aferë korruptive. Sigurisht që në kuadër të këtij hetimi janë marrë në pyetje më herët kryetari i Bashkisë së Tiranës zoti Erjon Veliaj dhe zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, të cilat kanë dhënë shpjegimet e tyre, po ashtu ka patur edhe një sër zyrtarësh të tjerë të lartë, të cilët SPAK i ka pyetur muaj më parë në cilësinë e personave që kanë dieni për rrethanat e hetimit. Do duhet të shohim njoftimin dhe reagimin zyrtar të SPAK për të parë dhe kuptuar nëse ndonjëri nga këta zyrtarë të lartë
ka urdhër ndalimi apo mas tjetër sigurie në raport apo si dyshuar për përfshirje në aferën e incineratorit të Tiranës. Klodiana, kemi parë deri më tani që zyrtarë të lartë apo persona tjerë kanë qenë të përfshirë në më shumë se një incinerator, si në rastin e incineratorit Fierit apo Tiranës edhe të Elbasanit, pra në disa nga këto çështje që SPAK po heton. Këto urdhra arreste janë vetëm për incineratorin e Tiranës, të 20 urdhra arreste vetëm për incineratorin e Tiranës apo ka edhe persona të përfshirë në incineratorët e tjerë, në aferat me incineratorin e Elbasanit apo të Fierit? Atëherë, urdhra arrestet e fundit të firmosur nga gjykata e posaçme, por edhe urdhrat e tjera alternative si që është arresti në shtëpi apo ndalimi për të dalë jashtë vendit, të firmosur nga prokurori çështjes Dritan Prenqi, lidhen vetëm me aferën e incineratorit të Tiranës. Sigurisht që më herët për isi dyshuar për përfshirje në aferën e këtij incineratori, janë edhe personazhe të tjerë të cilët i përmenda më lart, si ish ministri i mjedisit, ish deputeti socialist apo ish zyrtarët e lartë të Bashkisë së Tiranës. Por duhet të theksoj që krahas zyrtarëve në rastin konkret ka edhe biznesmen apo persona të tjerë të cilët dyshohen për veprën penale të pastrimit të parave përmes krijimit të kompanive dhe qarkullimit të vlerave të konsiderueshme të parave. Në kuadër të këtij hetimi, sipas të dhënave paraprake të prokurorisë së posaçme, rezulton se janë marrë të dhëna jashtë vendit, sidomos në Bullgari, por edhe në shtete të tjera siç është Zvicra, për shembull për njërin nga emrat siç është biznesmeni Ilir Dedja, është kërkuar informacion jo vetëm në Bullgari për një hetim që ka patur atje për pastrim parash, por edhe në Zvicër, atje ku ai ushtron aktivitetin e tij të biznesit. Ka dyshime se Ilir Dedja është njeriu që garanton edhe jetesën e partneres Arben Ahmetaj dhe vet Arben Ahmetaj, ish zëvëndës kryeministër në Zvicër, dhe në të njëtën kompani punon ai dhe partneria Arben Ahmetaj. Dhe në këtë kuadër janë një sër personazhesh të cilët janë biznesmen apo me profesionet të tjera, të cilët dyshohen të jenë përfshirë sa i përket veprës penale të pastrimit parave, pra qarkullimit parave, përmes kompanive fiktive me qëllim që të humbasin gjurmët dhe për t'i kaluar më pas në kompani që nuk gjurmohen nga prokuroria e posaçme. Por gjithsesi, në lidhje me kompanitë konkrete, shumat konkrete dhe rolin e gjithsecilit prej këtyre personazheve, sepse ne kemi News 24 ka raportuar vetëm për disa nga emrat për cilat është firmosur urdhër arresti, por nga ana tjetër janë edhe shumë masa të tjera të cilat është duke u zhvilluar, sikurse thash aksioni për t'ju komunikuar nëse do të gjenden personat. Sepse kemi parasysh këtu që pak ditë më parë, nëse ju kujtohet, pati një qarkullim të një lajmi i cili u përgjinjështrua nga ana e prokurorisë posaçme në lidhje me disa masa arresti dhe masa ndaluese, përfshirë edhe për zyrtarë të lartë në Bashkinë e Tiranës, por në atë kohë prokuroria e posaçme bëri një reagim zyrtar duke mos e pranuar që kishte urdhra dhe masa arresti në lidhje me këtë çështje. Tashmë është fakt që operacioni është ndërmarrë në orët e para të mëngjesit të sotëm. News 24 e ka raportuar që në orët e para të mëngjesit ekskluzivisht të gjithë aksionin që po zhvilloi, megjithatë shumë detaje mbeten të panjohura për sa kohë që nuk ka përfunduar dhe do duhet të shihet përfundimi i këtij aksioni për të parë edhe për të kuptuar edhe masën e personave apo numrin e personave të përfshirë dhe rolin e gjithë secilit të dyshuar në këtë aferë korruptive. E qartë, mirë, Klodiana, të falenderoj për informacionet, do të kemi komunikimet të tjera në vijim për të ndjekur hapasapi këtë operacion, nëse do të ketë informacionet tjera. Falenderit juve. Do të vijojmë më tej me të tjera informacione. Olsi Rama, vllai i kryeministrit Edi Rama, u paraqit dje në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në lidhje me hapjen e hetimeve për dosjen Zibraka. Kjo është hera e dytë që Olsi Rama paraqitet në SPAK. Në një prononcim për gazetarët, ai nuk dha shumë detaje, por u shpreh se u thirr si person që ka dieni për çështjen Zibraka. Olsi Rama, vëllai i kryeministrit Edi Rama, u paraqit në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në lidhje me dosjen Zibraka. Olsi Rama qëndroi përpara prokurorëve të posaçëm për afro 50 minuta. Për të dhënë shpjegime për një denoncim publik të bërë nga kryetari i grupit parlamentar të PD-s, Gazmen Bardhi, i cili ka ngritur pretendime dhe ka denoncuar që Olsi Rama ka udhëtuar jashtë vendit me një automjet i cili më pas është përdorur nga boset e laboratorit të kokainës, që u zbulua në Zibrak të Elbasanit në vitin 2015. Në një prononcim për mediat, Olsi Rama tha se është thirrur si person që ka dieni për çështjen Zibraka. Sqarova bëra detyrën time si qytetar për organet e drejtësisë për çështjen Zibraka. Po për atë çështje, si nën hetim. Thjesht për të
thënë ato gjëra që duhet thojë. Po në pyesën e partizanit, mund t'ju them shumë gjëra për këtë çështje, nuk kam ç'të them as edhe një gjë më tepër sepse nuk kam informacion për gjërat. Kjo është hera e dytë që Olsi Rama paraqitet në SPAK. Në 2015 u zbulua një laborator për përpunimin e drograve të forta në Xibrak, që vinin nga Amerika Latine. SPAK po mbledh provat për të vërtetuar apo provuar nëse Olsi Rama është i lidhur me personazhet e trafikut të kokainës, nëse ka patur DNA apo rol për atë aktivitet kriminal. Pret sot një përgjigje, kërkesa e Fredi Bellerit për të lejuar që të udhëtojë drejt Strasburgut që të betohet si eurodeputet. Mediat greke dhe kryetari i PPD-njës Vangel Dule deklaruan se Bellerit i është dhënë leja, ndërsa nga ana e saj, drejtoria e burgjeve tha se kërkesa do të shqyrtohet të shtunën paradite. Nën kryetari i Parlamentit Evropian deklaroi se respektimi të drejtës për të votuar dhe për të zgjedhur është element kyç i çdo shteti. Lejimi ose jo i Fredi Bellerit për të udhëtuar drejt Strasburgut, për të betuar si eurodeputet në ditën e konstituimit Parlamentit të ri Europian në 15 korik, është kthyer në një rebus politik dhe diplomatik. Mediat greke, përfshirë edhe televizionin publik RT, njoftuan se Fredi Bellerit është lejuar nga autoritetet shqiptare për të shkuar në Strasburg. RT bën të ditur se leja është dhënë pas presioneve të bëra ndaj kryeministrit shqiptar Edi Rama. Sipas televizionit grek, Belleri do të udhëtoj të hënën në mesditë drejt Athinës dhe më pas do të fluturoj për në Strasburg për të marrë detyrën si deputet i Parlamentit Europian gjatë seancës hapse plenare dhe për të marrë pjesë në zgjedhjet për kryetaret e Parlamentit Europian dhe Komisionit. Edhe kryetari i PPD-njës Vangel Dule tha për News 24 se Fredi Belleri ka marrë lejen për udhëtimin në fjalë. Por nga ana tjetër, drejtoria e përgjithshme e burgjeve ka deklaruar për televizionin News 24 se për të burgosurin Fredi Belleri deri më tani nuk është dhënë asnjë leje për të udhëtuar drejt Strasburgut, se kërkesa në fjalë është ende në shqyrtim. Përpara dënimit gjatkohës ishte në paraburgim me akuzën e korrupsionit zgjedhor. Fredi Bellerit i është mohuar nga drejtoria e burgjeve një leje ngjashme për të udhëtuar drejt Himarës dhe për të betuar si kryebashkiak, ku ishte zgjedhur me shumicë votash. Aktualisht Belleri është dënuar me vendim të formës së prerë për shitblerje të votës, pasi u arrestua vetëm 2 ditë përpara zgjedhjeve lokale të 14 maj të vitit kaluar në Himar. Pak ditë më parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur heqjen e mandatit të tij si kryebashkiak, ndërsa procesi për zgjedhjen e kreut të ri të Bashkisë Himarës do të zhvillohet në 4 gusht. Kryetari i Bashkisë Shijakut Elton Arbana është vënë në qendër të akuzave të Partisë Demokratike. Zëdhënësja e zyrës antikorrupsionit Genta Vangeli deklaroi se janë kryer shkelje ligjore dhe abuzime duke prishur shtëpitë e banorëve për të ndërtuar një supermarket. Partia Demokratike akuzon kryetarin e Bashkisë Shijak Elton Arbana për abuzime me detyrën. Zëdhënësja e zyrës antikorrupsionit në Partinë Demokratike Genta Vangeli, referuar denoncimeve, deklaroi se kryebashkiaku i Shijakut prish shtëpitë e banorëve për të ndërtuar supermarket. Me anë të vendimit nr. 369 datë 3 gusht 2020, Elton Arbana ka miratuar leje ndërtimi për kompleksin e parë të vilave në adresën lagja popullore Shijak. Denoncuesit theksojnë se kompleksi rezidencial është ndërtuar në tokë bujqësore, kodër shilore Shijak, me leje ndërtimi në kundërshtim me ligjin për urbanistikën, pasi kompetencat për lejen e ndërtimit të komplekseve rezidenciale i ka vetëm KKT, dhe se në këmbim kësaj leje, kryetari bashkisë së bashku me 2-3 punonjës të kësaj bashkie janë shpërblyer me vila. Zëdhënësja e Departamentit Antikorrupsionit në PD flet për abuzime me dëmshpërblimet si pasojë tërmetit të vitit 2019. Për një godinë të padëmtuar nga tërmeti janë marrë 8 milion lek për dëmshpërblim. Bëhet fjalë për godinën ku aktualisht ka vendodhje në ushtrimit të aktivitetit OSHE Shijak. Prej 12 vitesh, në katin e dytë të cilës ushtron aktivitetin një biznes bar-restorant. Godina nuk mund të jetë dëmtuar nga tërmeti 2019-ës, pasi gjatë gjithë kohës ka funksionuar në mënyrë të pandërprer aktivitetin OSHE Shijak. Genta Vangeli akuzon Bashkinë Shijak se në kundërshtim me ligjin depoziton mbetjet në zonat katastrale pyjore, duke kryer krim mjedisor.
Pas tre muajsh hetime, një grup kriminal që merrej me shpërndarjen dhe shitjen e lëndëve narkotike është goditur nga policia në Tiranë. Grupi kriminal shpërndante drogë në zonat të ndryshme të kryeqytetit, afër shkollave dhe lokaleve të natës. Në total janë lëshuar 24 urdhra arreste, ku 19 prej tyre janë ekzekutuar. 19 persona janë arrestuar nga policia e Tiranës si pjesë e një grupi kriminal që shpërndante lëndë narkotike në afërsi të shkollave dhe lokaleve të natës të kryeqytetit. Gjatë operacionit janë sekuestruar 1.2 kg kokainë, si dhe qindra doza heroinë e kanabis, telefona celular, automjete si dhe shuma të konsiderueshme parash që dyshohet të jenë përfituar nga shitja lëndëve narkotike. Tre muaj hetime me metoda speciale nga antidroga e Tiranës çuan në zbulimin e veprimtarisë kriminale. Kreu i policisë së Tiranës Tonin Vocaj tha se në total janë lëshuar 24 urdhër arreste. U siguruan prova ligjore për dokumentimin e veprimtarisë kriminale të 24 shtetasve. U ekzekutuan masat e sigurisë, arrest në burg dhënë nga gjykata shkallës parë të juridiksionit përgjithshëm Tiranë për 19 persona, si dhe vardon puna për kapin e 5 shtetasve të tjerë të cilët ndiqen me masa kërkimi. Nga hetimet ka rezultuar se këta shtetas shpërndanin lëndë narkotike afër shkollave dhe në ambientet të tjera të frekuentuara nga të rinjtë në zonat të ndryshme të Tiranës. Humbi jetën në spital 24 vjeçari i cili dy ditë më parë u qëllua me thikë nga një 40 vjeçar në fshatin Breg Lum të Tropojës. Në gjendje të rënd, të trauma janë edhe dy të plagosurit e tjerë. Policia prangosi 5 bashkëpunëtorët e krimit, ndërsa mbetet në kërkim të autorit. Ndron jetë 24 vjeçari, i cili pas një konflikti për motive të dobta në një lokal në fshatin Breg Lum të Tropojës, u qëllua me thikë nga një 40 vjeçar. 24 vjeçari Adrian Pepkolaj nuk i mbjetoj plagve të shumta dhe ndroi jetë në spital. Në gjendje të rënd në spitalin e traumës vjon tjetë vla e ti, 32 vjeçari Valentin Pepkolaj, dhe i afërmi i tyre 45 vjeçari Shkëlzen Kukaj, të cilët po ashtu u qëlluan me thikë në konfliktin e përfshirë me 40 vjeçarin Sajmir Sadiku. Ky i fundit është shpallur në kërkim nga policia, e cila identifikoi dhe prangosi 5 bashkëpunëtorët në krim. Andrin Qehaja, Xhevolin Macaj, Altin Shpendi, Anton Boci dhe Etmir Kuraj u prangosën nga policia për akuzat për kraj autorit të krimit, moskallëzimi i krimit si dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Një ditë pas protestës organizuar përpara kryeministrisë, policia e Tiranës ka proceduar penalisht 8 protestues. Ata akuzohen se kanë hedhur molotov përpara ndërtesës qeveritare. Do të shkojmë tani drejt për së drejti në selinë e Partisë së Lirisë ku ka një deklaratë për shtyp. Ka kryer për vitin 2023, Shqipëria është përkeqësuar në 28% të objektivave të zhvillimit të 2030-s. Ndër objektivat që kanë bërë progres të dobët ose nuk janë përmirësuar, sektori i arsimit ka përkeqësim të fortë. Këta rilindas, që vetëm i turpërojnë rilindasit tanë të vërtet, nuk i kanë dhënë vlerë shprehje së Sami Frashërit. Nëse do të mbjellësh për një vit, mbyll misër e grur. Nëse do të mbjellësh për gjithmonë, mbyll arsim e kulturë. Këta nuk mbjellin as për si vjet e as për mot, por mbjellin vetëm propagandë. Një shoqëri arsimuar është baza për një zhvillim të qëndrueshëm, ekonomik dhe kulturor, por edhe garancia për një shoqëri demokratike, me qytetarë të përgjegjshëm që i kërkojnë llogari qeverisë. Ndaj, nënvlerësimi i arsimit është i qëllimshëm, si çdo gjë tjetër. OECD analizon se qeveria ka integruar objektivat global të zhvillimit të qëndrueshëm në agendat kombëtare dhe sektoriale, por progresi ngelet i dobët për shkak se nuk janë mbështetur me buxhet. OECD vënë duke se Shqipëria ka bërë hapa pas në sektorin e arsimit, me rënje të normave të regjistrimit në parashkollor dhe fillor. Të mos harrojmë se me nismën e Ministrisë së Arsimit është ulur mosha e regjistrimit në klasë të parë për të zbutur rënjen drastike të regjistrimit të nxënësve në klasat të para. Kjo edhe në kundërshtim me zhvillimin psikologjik të fëmijës, i cili nuk është gati të përballet me kurrikulat e klasës së parë në moshën 5 vjeçare. Nisëm kjo e pa konsultuar me specialistë në fushën e arsimit dhe psikologjisë.
Në testimin PISA 2022, Shqipëria u rendit në vendin e 62 ndër 80 vende që morën pjesë në testim. Vlerësimet e PISA treguan se Shqipëria ka pësuar rënjen më të madhe të rezultateve se sa ndonjë vend tjetër ka pasur. Mangësit më të rëndësishme ndër objektivat që janë vlerësuar mbeten në fushat e punës së denjë dhe rritjes ekonomike, drejtësia dhe institucionet e forta dhe të pavarura. Një përqindje shumë e vogël e popullsisë ka mundësi të përfitojë nga progresi ekonomik. Pjesa e gjerë e popullsisë e ka të pamundur aksesin në burimet financiare. Papunësia e të rinjt është e lartë dhe mungojnë të drejtat themelore të punëtorëve. Kjo qeveri e ka kthyer Shqipërinë si pashallëkun e disave dhe jo si mundësia e të gjithëve. Drejtësia dhe institucionet e forta kanë ngelur peng e mungesës së rendit, korrupsionit që merr miratim nga funksionarë të lartë, shpronësimet e palishme si edhe cënimin e lirisë së shtypit. Gazetarët dhunohen fizikisht, psikologjikisht dhe verbalisht, por edhe humbasin vendin e punës ku lajmet bien desh me propagandën qeveritare. Investimi në arsim është garancia që Shqipëria të plotësoj 17 objektivat global që duhen realizuar deri në vitin 2030. Ndaj, Partia e Lirisë mbështet arsimin duke buxhetuar atë. Arsimi është prioriteti ynë dhe do ta mbështesim përmes programit. Dyfishimi i buxhetit për arsimin, kërkimin shkencor dhe inovacionin. Niveli i buxhetimit për arsimin dhe inovacionin do të jetë mbi mesataren e vendeve të Bashkimit Evropian. Investimi në arsim dhe kërkim shkencor do të jetë në nivelin 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Mësuesia do të konsiderohet deg prioritare dhe do të shoqërohet me mbështetje financiare për studentët dhe mësuesit. Inovacioni në Shqipëri do të financohet mbi mesataren e Bashkimit Evropian. Do të trajtohen me investime prioritare degët e teknologjisë dhe informacionit. Faleminderit. Kemi ndjekur deklaratën e zëvendës sekretares së përgjithshme të Partisë Lirisë, zonjës Brunilda Haxhiu, mbi problematikat e arsimit. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak. Nga fillimi i vitit 2025, Bashkimi Evropian do të vendosë në dispozicion të bashkive shqiptare një buxhet prej 10 milion euro për programe konkrete zhvilluese. Lajmin e dha ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato për News 24 pas përfundimit të programit Bashkimi Evropian për Bashkit, të cilin ai e cilësoi si të suksesshëm. Programi i financuar me 1.7 milion euro nga fondet e Bashkimit Evropian ndihmoi 19 bashki shqiptare. Bëje vlerëson rëndësinë e pushtetit vendor në Shqipëri, pasi 70% e legjislacionit evropian zbatohet në nivel vendor. Procesi integrimit evropian në thelb ka zbatimin e rregullave, standardeve dhe vlerave që përmbledhin në të gjithë kuadrin legjislativ të Bashkimit Evropian. Shumë kush kur dëgjon tok fjalshin integrim evropian, mendon thjesht për çështje dhe sfida me përmbajtje politike, por në të vërtetë shkon shumë për tej. Kjo pasi 70% e legjislacionit të Bashkimit Evropian zbatohet në nivel të pushtetit lokal. Bashkimi Evropian përfundoi programin BE për Bashkit, i vlerësuar si ndër më të rëndësishmit, sepse kjo është hera e parë që Bashkimi Evropian investon drejt për drejt te komunitetet vendore përmes ndërhyrjeve infrastrukturore dhe përgatitjen e stafeve bashkiake për përthithjen e fondeve të saj. 19 bashki të mëdha e të vogla të Shqipërisë përfituan nga 1.7 milion euro fonde të vëna në dispozicion nga Bashkimi Evropian përmes delegacionit në Shqipëri. Godinën në Prag rënimi u rekonstruktuan tërësisht, u përmirësuan shërbimet për qytetarët dhe komunitetet. Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvi Gonzato në intervistën dhënë për News 24 thekson se Brukseli i kushton vëmendje të veçantë pushtetit vendor në Shqipëri, pasi ai përbën një hallk të rëndësishme në procesin e integrimit evropian dhe zbatimit të kuadrit ligjor. Local government is key in implementing EU laws. Pushteti vendor është i rëndësishëm në implementimin e ligjeve dhe standardeve të Bashkimit Evropian, sepse ato janë ofruesit e shërbimeve bazike ndaj qytetarëve dhe duhet të japin këto shërbime në nivelet dhe standardet
që kërkohen për antarësimin e vendit në bashkimin evropian. Për mua ka qenë shumë e rëndësishme që prej fillimit për të bërë të mundur që ne si delegacioni BE-s të mos angazhohemi vetëm me qeverinë qendrore. Sigurisht që ne e bëjmë këtë sepse është interlokutori ynë kryesor, por të udhëtojmë në Shqipëri, të bisedojmë me kryetarët e bashkive, të kuptojmë sfidat me të cilat ata përballen, sepse ata janë persona që prekin problematikat e qytetarëve shqiptar çdo ditë. Ata kuptojnë prishmëritë e tyre, si dhe janë ata që mund t'i shpjegojnë qytetarëve që Bashkimi Evropian nuk është dhe nuk ka të bëjë vetëm për adoptimet e ligjeve, por ka të bëjë me ndryshimin e mentalitetit, të kenë një qasje ndryshe mbi çështje dhe problematika të caktuara. Pra kryebashkiakët janë shumë të rëndësishëm në procesin e integrimit evropian. Prandaj jam shumë i kënaqur që ndërmorëm këtë program BE për bashkitë dhe që do ta vazhdojmë atë sepse mendoj që duke punuar krah për krah me kryetarët e bashkive dhe duke i mbështetur ata, është absolutisht e rëndësishme. Programi i Bashkimit Evropian në mbështetje të pushtetit vendor në Shqipëri, për ambasadorin Gonzato përbën një prov suksesi, pasi në bashkitë ku investua janë përmirësuar shërbimet ndaj qytetarëve, por mbi të gjitha janë përfituar aftësitë dhe njohuritë që pushteti vendor të përfitojë direkt nga fondet e Brukselit zyrtar. What was really encouraging when I visited a few municipalities was to see... Ajo çfarë ishte vërtet inkurajuese ka të bëjë me faktin se kur unë kam vizituar disa bashki, kam parë që me pak para, ju mund të ndryshoni jetën e një komuniteti, mund të ofrohen shërbime të reja, mund të injektohet dinamikë e re në atë komunitet, mund të jepen të rinjve mundësi për të mësuar aftësi të reja, si për shembull aftësi në IT, mund të krijohen hapësira që të rinjtë të mblidhen së bashku dhe për të mësuar gjëra të reja, ose për të shpenzuar kohë në komunitet. Po ashtu mund të ndihmohen shoqata vendore për të trajtuar probleme, si për shembull problemet e dhunës, pra vërtet ndryshon jetën e njerëzve duke përmirësuar shërbimet sociale dhe shërbimet shëndetësore. Këto janë gjëra vërtet konkrete dhe të prekshme, kështu për mua ishte shumë kënaqësi dhe ky program BE për bashkitë është një prov suksesi. Diçka tjetër më afatgjatë ka të bëjë me ndihmën tonë që këto bashki të mësojnë si të përballen me Bashkimin Evropian. Kjo është pjesë e lojës, sepse duhet të mësosh si të përballesh me burokracitë e Bashkimit Evropian. Mund t'ju them se nuk jemi aq keq, por ne jemi një burokraci specifike. Tani bashkitë kanë përfituar aftësitë dhe njohuritë që do të jenë absolutisht kyçe në të ardhmen për të aksesuar fondet që Bashkimi Evropian do të vërë në dispozicion gjithashtu për pushtetin vendor. Shtatorin e vitit 2023 u krijua një portofoli i ri ministror, Ministria për Pushtetin Vendor, qëllimi i së cilës është bashkëveprimi dhe asistenca ndaj bashkive. Ministri Arben Mazniku pohon se në këndvështrimin e procesit të integrimit evropian ekzistojnë sfida të cilat duhen adresuar nga pushteti vendor. 70% e këtij legislacioni zbatohet në nivel vendor, siç e thatë juve. Ndaj dhe sfida në nivel bashkish është e jashtëzakonshme që ata të kenë mundësi të funksionojnë në këtë nivel, të mendojnë në këtë nivel, të kenë struktura, njerëz, mekanizma të brendshme që të funksionojnë në këtë nivel. Një gjë edhe më e rëndësishme se kaq është shumë shpejt Shqipëria do të jetë e aftë të aplikojë për dy ndër programet më të mëdha të Bashkimit Evropian, fondet strukturore dhe fondet e koezionit social, që janë dy programet që kanë ndërtuar Bashkimin Evropian dhe kanë fuqizuar BE në gjithë territorin e saj. Ne duhet kemi në atë moment bashki që janë të afta të aplikojnë në këtë mënyrë, të menaxhojnë projektin në këtë mënyrë, të mendojnë në këtë mënyrë dhe të kenë mundësi që të ngrejnë komunitetin dhe të zhvillojnë komunitetin dhe territorin, infrastrukturën e tyre në mënyra dhe mekanizma që janë në përputhje me kërkesat e Bashkimit Evropian. Programi BE për bashkitë tregoi edhe problematikat që duhen zgjedhur nga vetë bashkitë shqiptare. Në raport me bashkitë e vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor, në institucionet e pushtetit vendor që administrojnë jetën e qytetarëve në Shqipëri, ekzistojnë sfida të cilat gjithashtu duhen adresuar. Ka procedura të panevojshme bankare për ngritjet e llogarisë bankare të bashkive që zgjasin me muaj, ndërsa kur i krahasuam me bashkitë tjera të rajonit, ata na thanë që në shtetet tjera ajo bëhet për një javë. Edhe pra kishte indikacione shumë të qarta se çka duhet të ndrohet. Sfidat janë e para njëherë të dish të shkruash mirë projekte pasi të konkurrosh në mënyrë të barabartë me gjithë vendet e tjera të rajonit. E dyta është të dish edhe ta implementosh projektin, sepse mund ta marrish projektin, por duhet që kapacitetet brenda bashkisë ta implementojnë projektin pasi duhet të ta implementojnë në bazë të rregullave të BE-s, të arrin të kapin edhe deadline-at.
Sot Bashkimi Evropian një pjesë të madhe të programeve i ka të destinuara për zhvillimin e qeverisjes në nivel vendor. Bashkitë kanë mundësi të përfitojnë drejt për drejt përmes projekteve, dhe për këtë duhet të kenë kapacitete që jo vetëm të fitojnë projektet, por edhe të zbatojnë ato. Ambasadori Silvio Gonzato siguron se fondet janë në dispozicion dhe jo pak për 10 milion euro. Absolutisht po, do të ketë vazhdim të mbështetjes financiare për bashkitë shqiptare. Qëllimi nuk është për të parë nga e kaluara, por të shohim drejt së ardhmes dhe të themi se ne patjetër duam të vazhdojmë me këtë angazhim. Ne kemi katërfishuar shumën financiare, nga 2.5 milion euro do të jenë 10 milion euro. Kjo është një shenjë konkrete dhe një njohje konkrete e roli që kryetarët e bashkive dhe vetë bashkitë luajnë në procesin e integrimit evropian, dhe ne dëshirojmë të jemi për kratyre. Ministria e Shëndetësisë e Kosovës ka urdhëruar kufizim të orarit të punës në vend për kategoritë të caktuar. Kjo javë u karakterizua nga një mot mjaft i nxehtë edhe në Shqipëri dhe telefonat smart tregojnë se i tillë do të jetë ai edhe në javën e ardhshme, por për një përshkrim më profesional të situatës do të lidhemi me sinoptikanen e Meteoalb Lajda Porja. Lajda, të përshëndes. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Si mund ta përshkruajmë këtë javë që po mbyllet? Në fakt, valjat e nxehtit ka nisur që ditën e hënë në territorin shqiptar, ka depërtuar në të gjithë Ballkanin, duke sjellë ashtu si kundërri u tha temperatura mjaft larta edhe në Republikën e Kosovës, pasi edhe Kosova do të i afrohet vlerës 40 gradë, 40 gradë për klimën e Kosovës janë shumë të larta dhe ekstreme, do thoja. Për sa i përket vendit ton, ka patur ndryshim të situatës edhe në vlerat minimale. Mbrëmë gjatë natës ka qenë mjaft e ndjeshme me një zagushi, për shkak se janë rritur temperaturat e mëngjesit, duke bërë dhe mëngjesin dhe natën mjaft të bezdisshme. Në zonat malore termometri shënon në 17-18 gradë në Ersek, temperatura më ulët. 20 deri në 27-28 janë temperaturat minimale në urdhërsirën perëndimore. Vlerat maksimale parashikohet që t'jenë afërsisht nga 39-40 gradë në shumë qytete të Shqipërisë. Problematike mbetet qarku i Shkodrës, Tirana, Elbasani, Berati, Gjirokastra, pikërisht Përmeti, Tepelena. Këto janë dhe zonat ku do t'jenë temperaturat më të larta, 40 dhe letërsisht mbi 40 gradë. Mbetet termometri 38 gradë për gjatë vijës së bregdetit. Temperatura mjaft të larta i afrohen zonat malore të Verilindjes, Kuksi, Hasi, Kopliku, Peshkopia, afër vlerës 38-39 gradë, dhe le të themi vetëm qarku i Korçës do të ketë temperatura 36 gradë. Pra do jetë zona, nëse e quajmë, pak më freskët. Parashikohet që sot edhe nesër situata të jetë pothuajse njësoj, ka ndryshim, është një ndryshim 0.5 gradë, 0.4, shumë i pandjeshëm, pritet një rritje të dielën, megjithatë do ndihet mjaft nxehtë. Java tjetër do të sjellë një tjetër rritje të temperaturave, e hëna dhe e marta dy ditët më të nxehta të kësaj vale. Presim temperatura 42 dhe lehtësisht mbi 42 gradë në shumë zona të zonave të ulta, duke përmendur kryesisht është jugu më i goditur nga kjo valë me temperatura ekstreme, është qarku i Beratit, është Gjirokastra, Përmeti, Tepelena, pikërisht në këto zona edhe Elbasani gjithashtu dëshironin vlerat më të larta. Nuk mbeten pas edhe Shkodra, Fieri, Lushnja, Tirana, ku do të ketë temperatura 41 gradë. Rriten temperaturat me 1 grad edhe në vijën bregdetare, duke i afruar Saranda dhe Ksamilit vlerës 40 gradë. Kopliku 42 gradë, Kuksi, Hasi rreth vlerës 20-21 gradë. Edhe le të themi që kjo valë nxehtë pritet të qëndrojë në fakt deri nga data 20 korrik. Megjithatë, pas ditës së martë do të kemi një rënje të lehtë graduale, jo shumë e ndjeshme. Së pari duhet të shpjegoj janë temperaturat matura në hije, që presim deri në 43 maksimumin, që do të thotë në diellat ato ndjehen edhe 4 apo 5 gradë më të larta. Prandaj her pas here themi që për gjithë ata që nuk e kanë të nevojshëm për të dalë ose për të lëvizur, nuk është mirë që të paktën ora e pikut, që është ora 11 deri në orën 4:30-5 të pasdites, është intervali më i gjatë ku shënohen vlerat maksimale. Më pas, faktori tjetër është lëvizja në ambientet të zhveshura dhe pa gjilbërim bënë që temperaturën e ta ndjejmë akoma më shumë, dhe prania e lagështirës gjatë gjithë këtyre ditëve, sidomos në kryeqytet, do të bëjë që në 40 gradë që në Tiranë ta ndjejmë si 45, pra organizmi njeriu. Kështu që le të themi që mbetemi nën borbullën e kësaj vale, e cila ka përfshirë të gjithë gatishullin e Ballkanit, ku po shënohen temperatura mjaft të larta.
Greqia, Turqia, le të themi Maqedonia e Veriut, Shkupi pret temperaturat 42 gradë, deri në 40 do t'i afrohen edhe vlerat në Kosovë në javën që vjen, kështu që hëna dhe marta janë edhe dy ditët me temperaturat më të larta. Po deri kur do të vazhdojë kjo valë të nxehtë, Lajda? Deri kur do të rikthehen temperaturat normale për stinën e verës dhe jo temperaturat të këtyre, po themi të këtyre gradëve? Atëherë në fakt deri në datën 20 ne presim vlera mjaft të larta, pra nuk ulet poshtë 39-40 gradësh, edhe pse ndonjë ditë do kemi tërheqje të valës. Mbas datës 20 kemi një 2-3 ditë ku temperaturat zbresin në 34-35, por mund të them që korriku është parashikuar të jetë mjaft i nxehtë, që do thotë edhe ditët e fundit të korrikut pritet që të jenë vlerës 35-36 gradë. Ndoshta jo kaq ekstreme, por do të mbyllet me temperatura mjaft të larta. Do krijohen mundësi për rrebeshë shiu të izoluara, vetëm në zonat verilindore do të ketë edhe breshër për shkak se konveksioni është mjaft i lartë për shkak të temperaturave të larta. Megjithatë, periudha më e nxehtë e kësaj vere ishte parashikuar në fakt pikërisht qershori dhe korriku, ku gushti do të ketë më shumë ditë, le të themi, më të lehtësuara dhe për të marrë frymë. Në qartë. Lajda, të falenderoj për këto informacione. Falenderoj dhe unë. Mirë, do të dëgjojmë më tej me të tjera informacione. Telefonat celular do të ndalohen në klasat italiane në vitin e ri shkollor sipas një dekreti të lëshuar nga qeveria e djathtë e kryeministres Giorgia Meloni. Masa u prezantua nga ministri i Arsimit dhe synon të ndalojë përdorimin e telefonave inteligjent në shkolla, përfshirë edhe për qëllime mësimore. Tabletat dhe kompjuterët mund të përdoren vetëm me pëlqimin e mësuesve. Ndalimi i celularëve synon të përmirësojë sjelljen e nxënësve. Përveç kësaj, nxënësit e shkollës duhet të inkurajohen të përmirësojnë aftësitë e tyre të shkrimit të dorës. Ministri njoftoi rikthimin e një kalendari shkollor në të cilin detyrat duhet të shkruhen me dorë. Ne duhet i mësojmë përsëri fëmijët tan me stilolaps dhe letër, tha ministri. Ndalimi i telefonave celular në shkollat italiane është vendosur prej disa vitesh, por nuk u zbatua gjerësisht. Vendet të tjera kanë prezantuar masa të ngjashme vitet e fundit për të krijuar një mjedis më të mirë mësimor për nxënësit e shkollave. Do shkojmë tani drejt për së drejti me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili është duke inspektuar kompleksin e pishinave të liçeni artificial. Kjo është pishina më e frekuentuar që ne kemi. Po sigurisht janë gjithë lëmë. Kjo është pishina më e frekuentuar. Shumë shumë mirë. Ne kemi vetëm organizojmë vetëm kamp veror apo jo, nuk kemi. Patjetër, patjetër. Kemi një ekip i cili merret me organizimin e gjithë fëmijëve. Të organizojmë gjëra të ndryshme. Sa cellë është kjo? Po do të jetë. Vazhdon me rritje, atë vazhdon e ulët, edhe këtu rritet. A, dhe ka ka të nëshë rritet, shumë shumë. Për te pjesës ekipit i cili marrë në organizimin. E zë sigur që ka dhe staff të vetin që duhet ashtu. Po, po. U këna që ti? Aha, kam parë në televizor. Më ke parë në televizor, pa idhu njerë qohim si zhytësh. Bravo. Tani, pa të olimpikën e kemi hap, ata janë këto kurset e notit, si më kështë nëmë? Aty kemi ekipet e notit, për notarat kemi aplikur që mimi 50% zbritje. Kush vjen, vjen vetëm federata notit, apo vjen dhe ekipet ndryshme? Do më thënë... Po si e prenotojnë, le themi me orë, pra e ka një skuadër, pas e ka një skuadër? Pishinë olimpike është pishinë avaj një që ne kemi, edhe më pasër që ne kemi. Dhe më në gjithë profesore që vinë këtë thotë që pishinë olimpike që keni ju, nuk ka asë një parametër dhe gjithë pishinë që shumë. Të shtunë të DLC e keni me prenotime, apo që në përshumë duhet keni më shumë fluxë shumë dhe? Të shtunë të DLC kemi shumë të minë që në vinë këtë, kemi shumë vizitor të ujë, kemi ato pishinën që kemi pishinë arinore, ajo përshumë të DLC që në vinë tani, krahasimisht me qershorin. Në qershor vjet e kam vizitu 4.000 njerë. Këtë vit e kam vizitu 12.000 njerë. Lali, si jeti? Ha, ma si përshkën gjërat? Shumë, kjo është tani pishinë arinore. Shumë ati kemi lifeguard. Po, shumë. Profesionist, jeni të certifikuar. Po, po, certifikuar. E kemi deturin dhe gjërat. Shumë mirë. Sa vjet qëti? Ku kemë su nëte? Unë kam su që 5 vjet. Që i vorë ke gjenë këshu? Shumë, shumë mirë. Keni pas incidenta, jo? Po, rastet vogle përse, jo të rënda. Po, kryesisht nga to, që i bin ka leqave dhe bëni... Tu kemi dyre pensive, nga sinjalistika që është 2 metra, rritet të tëtsia. Në qëmë se këtu e kemi 1 metra, atë e bëhet 2 metra. Shumë rëndësishme që të kemi vëmëndit, së mos ta që s'kanë eksperiencë, për shumë, që të që ndodhë, vinë me gjithë grupin e shokve,
i ka pak ajo sedra dhe futen ndërkohë në thellësi dhe zdin natë, kështu që kjo do i kujdes. Kjo është pjesa rinore, le të themi pjesa që ka më shumë argalisje dhe. Kjo është familjare. Familjare, okay. Po rinoria ku është? Rinoria është poshtë. Dhe shohim ne. Do të thotë aty ka më shumë. Vlaçko, faleminderit, sukses. Po profesor, çfarë thon? Si Lali? Si ke qenë? Si ka luajt? Mirë. Çfarë moshë janë? Ekipi të rritur dhe ekipi të vegjël, do të janë mbi 15 vjeç dhe janë moshën 20 vjeç, kurse fëmijët të janë nga 10 deri në 12-13 vjeç. Shumë mirë. Dominojnë çunat. Çunat janë gocat janë ato që dëgjojnë më shumë, gocat janë ato që janë më të bindur. Gjatë periudës së muajit qershor ne kemi pas një rritje prej 350% të frekuentuesve të pishinave. Nga të gjitha kategorit e pishinave, ne funksionojmë këtu me 5 kategori pishinash, duke përfshi nga mosha deri në 3 vjeç, pastaj nga 3 deri në 5 vjeç, kemi moshën mbi 5 vjeç, pastaj edhe pishinën rinore që funksionon atë vërtet. Gjithashtu është edhe pishina olimpike, që përgjithsisht frekuentohet nga notarët, të cilët bëjnë stërvitje këtu, edhe kampionati kombëtar i notit, që është në datë 15 bëhet tokë kjo pishinë. Jemi fokusuar kryesisht tek pastërtia e ujit dhe tek pastërtia e ambientit. E themi me shumë bindje që pastërtia e ujit është maksimale dhe është më e mirë në Tiranë. Super. Është më së sigurt. Super. Kemi gjatë ditës çdo 3 orë ne bëjmë kontrollin e cilësisë së ujit me instrumentat. Mm-hmm. Kemi një teknik i cili merret vetëm me këtë pjesë. Mm-hmm. Dhe i mbajmë parametrat brenda standardit. Jam vërtet entuziastë mbas 20 viteve që pishinat e Tiranës ishin lënë harres edhe një menaxhim i keq nga privati. Rikthimi në duart e shtetit dhe në duart e bashkisë se ka transformuar situatën nga nata në ditë. Se ka qenë vërtet një terr i madh dhe një grop e madhe plerash dhe edhurinash, saqë të vinte turp të identifikoheshin me këtë ambient, ku në fakt shumica prej nesh ka kaluar fëmijërinë dhe ka mësuar notin dhe ka pasur ato kujtimet e viteve të para të jetës. Dhe më në fund për fëmijët edhe për trinë sot po rikthehet ajo nostalgji, po me një cilësi të këtyre viteve, jo të viteve 90. Ndaj dhe më vjen mirë që edhe për fëmijët ne kemi falës, për ata që janë në 4 vjeç, dhe kemi ndërtuar vërtet një ambient familjar, një ambient të gjelbër, një ambient pastër. Pastërtia është primare, kështu që edhe ajo pagesë modeste që paguhet për pishinat, kryesisht shkon për higjienën, për klorinimin, për dezinfektimin. Pishinat e Tiranës janë një alternativë në zemër qytetit. Kështu që ne këtë vit kemi hapur pak më herët, në maj, do vazhdojmë gjithmonë t'i hapim në varësi të motit ose t'i mbajmë hapura deri në fund shtatorit dhe tetorit në prapë në varësi të motit. Kështu që ftesa për gjithë qytetarët është të vim tek pishinat publike. Pishinat publike janë një mënyrë se si ne demonstrojmë se menaxhimi publik ndonjëherë është edhe më mirë se sa privati. Dhe nga ana tjetër është vendi ideal për të organizuar kampet e verës, grupe të organizuara, ribashkime familjare, ribashkime të shokëve. Dua t'i garantojmë gjithë qytetarët që jo vetëm higjiena dhe pastërtia që janë primare, po dhe siguria e jetës. Sidomos kur ka grupe me trinj, ndonjëherë presioni i trinjve, hajde të futemi në pishina të tëlla kur dikush ndoshta nuk di not, ka gjithmonë garancinë e një lifeguardi, pra një roje të jetës, roje të ujit, i cili është gjithmonë pranë, edhe për çdo nevojë pastaj që ndonjëherë është e pashmangshme ku ke shumë fëmijë që luajnë, për në gërvishe të vogla, në temperaturë, kemi dhe mjekët në destinacion. Kështu që ftesa për gjithë qytetarët është pishinat janë ndoshta opsioni më ekonomik, opsioni më i pastër dhe garancia e bashkisë që mund të kalojmë një kohë cilësore familjare. Ndaj dhe ftesa për gjithë është e janë frekuentoni pishinat, do të jemi këtu pjesën më të madhe të vitit, pra derisa të afrojnë shirat edhe dimri, dhe siç thash është ndoshta alternativa më ekonomike dhe ideale sepse është në zemër qytetit. Nuk ke nevojë as futesh në trafik, as marrësh rrugët, as shpenzosh para ndoshta në vende të papërballueshme siç është e pashmangshme ndonjëherë kur ke një vrull të madh turistik edhe vin edhe një valutë e huaj, ndonjëherë popullsia vendase ndihet inferiore, kurse ky opsion i pishinave sjell një lloj barazie, një lloj demokracie edhe gjatë verës, që sipas mundësive secili të ketë hapësirën e vet, ketë shansin e vet të ketë një kohë fantastike për familje. Që juroj shumë sukses, që shihemi të gjithë te pishinat. Mirë, kemi ndjekur këtë inspektim të kryetarit bashkisë zotit Veljeri në pishinat e kryeqytetit dhe me këtë lajm kemi mbritur në fund kësaj hapësire informative, por ju rikujtoj se për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota ju mund të klikoni në mbalkal.com ku mund të njiheni me të gjitha zhvillimet në Korale e po ashtu mund të ndiqni në live stream News 24. Faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.